Një incident ka ndodhur në Pustec, ku në prani të ministrit të Jashtëm maqedonas nuk është kënduar himni shqiptar. Për të folur për këtë ngjarje kam të ftuar në një lidhje direkte avokatin Zaq Islami. Zoti Islami, faleminderit shumë për intervistën. Edhe unë faleminderit për ftesën. Zoti Islami, çfarë po themi si shenjë ose çfarë do të thotë që në prani të ministrit të Jashtëm maqedonas të mos respektohet himni shqiptar duke mos e kënduar? Shprehje konkrete, e gjallë, e kapshme nga të gjitha shqisat, me zë e me figurë, e tradhtisë së kësaj qeverie antishqiptare që ka kapur, ka uzurpuar sot pushtetin në Shqipëri. Sepse në moment atje ai aktivitet duhej ndërprerë dhe duhej thënë, këtu zotëri është Shqipëri dhe në qoftë se ka ndonjë event kulturor apo shkencor, nuk e di unë çfarë mund të jetë, duhet se s'bën të ekzekutohet himni shqiptar. Ndryshe ju s'keni vend këtu. Po kush ta bëj? Tradhtarët, ta bëjnë, ta bëjnë spiunët, ta bëjnë qelbësirat, kush ta bëj? Më thoni kush ta bëj? Edhe më thoni pastaj pse flet me llafe të tilla, me që i rëndon e i bën. Po çfarë të them ti përkëdhel? Po ka ofendim më të madh se sa të vinë shulet edhe të na ofendojnë dhe në vendin tonë aty në territorin shqiptar. Avokat, a ndodh shpesh që sinjale të tilla, pra incidente të tilla, të tregojnë një lloj prapaskene dhe një lloj, po themi, interesi dhe skenari nga pala maqedonase ndaj Shqipërisë? Pala maqedonase, pala greke, pala serbe, asnjëherë nuk do edhe pala e Çifutistanit, asnjëherë nuk do pushojnë dhe nuk do reshtin pa na fyer, pa na ofenduar, pa na përbuzur, pa na përdhosur simbolet tona kombëtare, himnin ton kombëtar dhe territorin e Republikës së Shqipërisë. Ne jemi të tradhtuar, zotëri. Ta di qytetarët shqiptar, ne jemi të tradhtuar. Dhe jemi të tradhtuar nga kjo klasë politike që nuk i bën përshtypje fare, bile është pikërisht atë kërkon që neve të na zhduken simbolet kombëtare, që neve të mos respektohemi si shtet dhe si popull, që neve të na konsiderojnë plaçkë tregu. Pra, kjo është gjithçka në funksion të programit të tyre programit të tij antikombëtar të Edi Ramës, të mbështetur dhe të ndihmuar nga këta, nga spiunët që kanë në parlament. Avokat, çfarë duhet të bëjnë shqiptarët në tilla raste? Atë i duhet të bëjnë, po e bëjnë ka, u bën 84 ditë, 85 ditë sa u bën. Po shqiptarët vjen atje dhe pas dje, më bëri përshtypje dhe më kënaqi shumë një çift të moshuarish, 83 dhe 85 vjeç, që ajo gruaja e bëri atë që kam bërë unë disa herë në intervistat tuaja, që i them, mos thoni më Rama jepi dorëheqjen. Eksaktësisht këtë bëri ajo zonja dje dhe u tha, shkoni dhe dini atje dhe thoni, Rama jep dorëheqjen, çrou. Një grua 83 vjeçe. Mirë po, këtu dëgjo, na kanë kapur për fytyrë të gjithë spionazhet e gjithë botës. Ke spionazhin serb, ke spionazhin grek, ke spionazhin çifut, më të tmerrshmin, spionazhin çifut. Ke spionazhin amerikan, greko-amerikan, domethënë edhe izraelo-amerikan. Pra i kemi të tërë kundra. Dhe ne rrim flëm. Ne rrim flëm. Thuhet që diaspora do t'i dalë zot Shqipërisë. Ku e ke diasporën? Erdhi, bëri xhiro dhe iku. Kjo është diaspora, për këtë e kërkuam ne diasporën. Diasporën e kërkuam që të veti ngërë, ashtu siç më hoqën mua nga protesta këta spiunët e Edi Ramës, që më morën me gjithë karrike, më nxorën nga protesta. Atë duhet të bëjnë me Edi Ramën, ta nxjerrin me shqelma nga karrikja, nga zyra, të nxjerrin me shqelma deputetët. More ti zën me hu, mor me hu. Po s'ka, kanë vdekur ata burra. S'ka më nga ta Avokat, nuk keni më besim në diasporë? Jo. Absolutisht jo. U tradhtua dhe diaspora, u ble. U ble. Ka blerë Edi Rama. Me Sorosin. Komandon Sorosi këtu, zotëri. Dhe spiunët e Sorosit. Dhe veglat e Sorosit. Kështu që do këta po shkojnë me hapa galopante drejt tjetërsimit, çbërjes së shtetit shqiptar, shkatërrimit të shtetit shqiptar dhe vënien e thundrës çifute në Shqipëri. Dhe do ketë shtet çifut në Shqipëri. Avokat, në fakt ju folët pak për protestën. Si e keni parë protestën ditët e fundit, sepse ka pasur edhe incidente në protestë, ka pasur sherre, ka pasur përplasje mes grupeve. Mes grupeve, po jo për çështjen. Pra aty janë dy grupet kryesore, Saliu dhe Edi Rama. Ata edhe pse janë në unison me njëri tjetrin, prap kur vjen puna te interesat i kanë secili shikon interesin e tij. S'ka asnjë vlerë ato përplasje, s'kanë asnjë vlerë. Nuk i shërbejnë çështjes, nuk i shërbejnë protestës. Protestës zotëri i shërbehet po të vejë Zaçe Islami atje dhe të thotë këto që thua që them tani para jush. Po mua nuk më lë njeri atje, sepse unë them gjërat me emrin që kanë. Kështu që protesta është zero. Unë jam, zotëri, unë jam vijë demarkacionit midis atdhetarëve dhe spiunëve. Dhe këtë e them me krenari dhe me mburrje dhe me vendosmëri. Unë jam vija e demarkacionit ku ndahen spiunët me atdhetarët. Kjo është situata, ky është realiteti. Avokat, çfarë duhet bërë që protesta të ketë sukses? A besoni që në shtator do shtohen njerëzit që do protestojnë ndaj kryeministrit Rama? Kemi një shembull në Argjentinë, në Patagoni. Çfarë bën ata ajo një zonë e Patagonisë ku deshën të ndërtonin një koloni izraelite. Kemi Nepalin. Kemi Egjiptin. Kemi Sirinë. Kemi plot shembuj se çfarë duhet bërë. Po në këto vende që thashë unë kishte burra. Dhe kishte edhe një burrë në Nepal 14-15 vjeç sa ishte ai, 16 vjeç. Që ishte fëmijë adoleshent. Në Shqipëri s'ka. Në Shqipëri ka mbetur vetëm unë, kolonel Hajro Lima, janë dhe një 3-4 të tjerë, por që jemi të izoluar sepse shumica janë të shitur dhe të blerë, të blerë, të blerë, po e them, të pa moral, tek Edi Rama dhe Sali Berisha, sepse ata e kanë të tëra në dorë. Dhe po ndjekin politikën, atë politikën e urisë, të varfërisë, se nuk ngrihen shqiptarët të marrin ato që u takojnë. Dhe nga një anë më vjen inat që u ndodh kështu, po mirë ua bëjnë, se e meritokan këtë shtypje. Shqiptarëve u pëlqeka të shkelës. Zoti Islami, ka pasur një takim të zotit Rama me Hashim Thaçin në Hagë, ku ky takim vjen vetëm pak javë nga vendimi që do të marrë gjykata e Hagës lidhur me ish komandantët e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Si e shikoni këtë takim? Ka vajtur krimineli te krimineli. Sa avokat, a mund të thuhet për një ish komandant të Ushtrisë Çlirimtare që është kriminel? E para një herë ndalojmë që këtu, ndalojmë se i keni dhënë një atribut që nuk e ka. Ku qe komandant Hashim Thaçi? Ku luftoi, pa më thoni? Ka vajtur në një ditë në luftë? Pse gënjeni shqiptarët që u thoni që komandant? Ma i një Hashim luftë ka Thaçi qenë vinte në avokat. vitin 81 të Enver Hoxhës, këtu, në Tiranë. S'ka qenë në luftë, zotëri. Hashim Thaçi që udhëheq drejtues politik që u emërua këtu në Tiranë, udhëheqës drejtues politik i U Ç K-s. Se u luftëtarët e vërtet në UÇK u vran ose ata që kanë shpëtuar janë ata që shpëtuan nga lufta u vran mbas lufte nga po ai Hashim Thaçi. Dhe ai Hashim Thaçi bëri në Kosovë mbas luftës, mbas 12 qershorit, eksaktësisht atë krim, atë luftë civile që bëri Enver Hoxha. Në 43-44 me urdhër të Mushan, Dushan Mugoshës dhe atij Miladin Popoviqit. Zotëri, ka vajtur krimineli te krimineli, po them prap. Dhe i lutem Zotit që Hashim Thaçi për ato krime që ka bërë mbas datës 12 qershor në Kosovë, kurrë të mos dalë nga Haga, nga burgu, atë të kalbet. Të kalbet bashkë me ata gjeneralët sërbë dhe me Drashko, me atë si e quanin atë të Serbisë, Sërbin, që kanë bërë krimet në Kosovë. Atje bashkë janë, se atyre më ka shërbyer dhe atje do rri. Prandaj ka vajtur Edi Rama atje, ka vajtur t'i jap zemër t'i thotë që s'ke ti ke mua andej këtej, po në fakt ka vajtur spiuni te spiuni, antikombëtari te antikombëtari. Ishte është se më kujtoj gjërat një nga një mi solle mirë bëre që mi solle në bisedë, sepse janë këta të dy që bën marrëveshjen për shkëmbim territoresh me atë Grenellin që quajnë atë Blendi, si quajnë atë amerikanin, spiunin tjetër që Putin amerikan, që donin të bënin të realizonin shkëmbim territoresh në Kosovë. Janë këta, zotëri. Pra vetë spiuni te spiuni. Atë mbesin inshallah se me sa duket Edi Rama po vetë shikoj terrenin e atje se mund të vej dhe vetë. Në qoftë se Amerika do na mbështesi. Po çfarë mund të shkojë Rama në Hagë, avokat? Për çfarë mund të shkojë në Hagë? Pak ka për të shkuar në Hagë? Çfarë ku ka të drejtë ai Edi Rama të shes territore nga të tokës shqiptare? Ku ka të drejtë? Ku e gjeti? Çfarë është mor zotëri? Me çfarë të drejtë? Më kush a është pronar? Jo. Atëherë si ua jep çifutëve atë Sazanin, u jep Zvërnecin, u jep Darzezën. Ku i gjeti këto ky? Ku i gjeti këto të drejta? Ore do vej ai. Unë e shikoj rininë shqiptare, ata që janë me të vërtet me zemër me çika kur thomi ne në Labëri, ata ja kanë bërë be. Avokat, në fakt ju folët pak për Hashim Thaçin, por Kosova nuk është se është në po themi aty ku duhet, pasi ka gati 2-3 vjet që është pa qeveri. Është pikërisht ai Hashim Thaçi që e shkakton të gjitha atë krizë dhe janë spiunët e tij në Kosovë që shkaktojnë atë krizë. Se Avokat, Hashim Thaçi është në burg, si mund mundet një njeri që është në burg? Hashim Thaçi zotëri dhe tjetë të burg është akoma kryetari i PDK-së Kosovë, i Partisë Demokratike të Kosovës. Po pse Albin Kurti mos ja jap presidentin opozitës? Po pse do t'ja apo presidentin opozitës kur ka shumë të vetës, po të kuptoj. Po pse ti akuzon Ramën këtu që ka marrë gjitha pushtetet, ndërkohë që në Kosovë thua Albin Kurti le t'i marrë gjitha pushtetet? Unë nuk kam thënë t'i marrë gjitha pushtetet. Po në qoftë se merr presidentin... Po kujt ja jap? T'ua jap spiunëve të Beogradit, t'ua jap presidentin, më thuaj. Jo mund të propozoj të ndërtoj një lloj procesi që kriteret e presidentit pa emra të jenë ato kritere që të mos jetë spiun. S'është e thënë që Po, Albin Kurti me kushtetutën e Thaçit po punon zotëri, punon me kushtetutë të tija. Pra, është pikërisht ajo vepra e Hashim Thaçit, ajo tradhtia e Hashim Thaçit për popullin e Kosovës, që po shkon Kosova aty ku po shkon. Megjithatë, Albin Kurti është burrë shteti dhe do ta zgjidh çështjen, unë kam bindje absolute. Sepse 100 herë të bëjnë zgjedhje në Kosovë, 100 herë fiton Albin Kurti. Atëherë dhe të pëlcasin Hashim Thaçi dhe Hashim Thaçirit. Avokat, a është mirë që të bëjnë 100 herë zgjedhjet për popullin e Kosovës? Është mirë apo s'është mirë, pushteti nuk dorëzohet te spiunët, te antikombëtarët. Ja kjo është. Mos shikon Shqipëri ti, që i kemi të dy palët antikombëtarë, si Saliun dhe këtë. Jo, atje Albin Kurti është burrë shteti dhe i ka vënë gjëra në përvende. Këtë besim kam unë dhe këtë konstatim kam bërë deri më sot. Nuk e dim si mund të vej puna nesër pas nesër. Po deri tani kjo situatë është. A ka ndikuar raporti që ka Rama me Hashim Thaçin që të mos ketë raport Rama me Albin Kurtin? 100%. A nuk e keni parë Edi Rama që shkon takon Vučićin, përqafon Vučićin dhe i kthen krahët Albin Kurtit? Gjuha e trupit i thotë të tëra zotëri, se jeni gazetar me eksperiencë tashmë. Edi Rama është antikombëtar, mo është hebre, është i urren shqiptarët, mor zotëri, i urren. Ore ka urrejtje patologjike për shqiptarët ky njeri, ky pis pisi. Avokat ka pasur një artikull të gazetës franceze ku ka deklaruar se tashmë është në krijim e sipër shteti Bektashi. Shumë dakord. Është krijuar precedenti për copëtimin e Shqipërisë dhe tani më dëgjo me vëmendje të më dëgjojnë gjithë shqiptarët. Shumë shpejt do kërkohet krijimi i shtetit ortodoks në Shqipëri, duke përfshirë Korçë Gjirokastër, Sarandë. Mbajni mend. 1. Unë tani kërkoj që të krijohet shteti Halveti. Siç është Bektashi, të jetë dhe Halveti, musliman janë dy palët, teqe janë dy palët, teqe Halveti është në qendër të Tiranës pas Pallatit të Kulturës. Pastaj, shteti musliman. Do krijohet dhe ai që është e drejtë e tyre. A e bëm me shtete dhe me principata, do ta bëjmë principata Shqipërinë. Kjo është politika e çifutit Edi Rama dhe e çifutizimit, kantonizimit të Shqipërisë. Kjo është pikërisht këtu. Me këtë që po bën ai fëlliqësira që quhet Baba Mondi. Ai palaço burrë që më del edhe më krijon shtet më vete ai. Ai Mondi, ish oficeri Mondi, kërkon të krijojë shtetin Bektashi, një enklavë në brenda territorit të Shqipërisë, kanë të drejtën e Zotit, jo të drejtën e Zotit, po të drejtën e hebreut Edi Rama, që të ortodoksët të kenë shtetin e tyre, muslimanët shqiptarë të kenë shtetin e tyre, të kenë shtetin e tyre këta LGBTQI-t, se janë ata një komunitet, të kenë shtetin e tyre lesbiket, se janë dhe ato një komunitet, të mbrojtur nga Genta Bungo, që mbron dhe më dënon mua me 600.000 lekë gjobë, pse mendoj ndryshe dhe pse i urrej këta LGBTQI-t, pra të tërë këta të kenë shtetin e tyre. Do dalën pastaj, do kërkojnë serbët e Shkodrës të kenë shtetin e tyre, do dalën shulet e Maqedonisë të Pustecit, do kërkojnë shtetin e tyre, edhe do dalë, kështu që objektivi i çifutëve ky është të copëtohet Shqipëria, të shkatërrohet shteti unik shqiptar, të mos ketë më shtet shqiptar. Avokat, do t'ju pyes edhe pse ndoshta s'është fusha juaj, por megjithatë një mendim. Kohët e fundit ka pasur mjaft ngjarje të rënda të profilizuar në dy, po themi kategori, në vrasje, ka pasur ngjarje të rënda që ndodhi në Ksamil që u vra portugezi me thikë nga një shqiptar dhe ka pasur mjaft aksidente të taksive të cilët, sidomos taksive elektrike që kanë marrë para qytetarët. Çfarë po ndodh në Shqipëri me gjithë këto vrasje dhe me këto aksidente? Këto që kanë ndodhur dhe që do ndodhi dhe të tjera si këto, ju garantoj për këtë punë, kanë një shkak, kanë një arsye. Policia nuk është më policia e shtetit. Policia është policia partiake, është policia e partisë punës, është policia e Edi Ramës, personale. Dhe nuk i intereson fare se çfarë ndodh. Ajo polici ka për detyrë tani të ruaj Edi Ramën dhe grupin e tij kriminal dhe nuk i intereson fare se çfarë përbëhet në terren. Zotri, në të gjithë botën policia ruan rendin. Dhe të thuash se si gjejnë dot, brenda 5 minutash zbulojnë çdo lloj krimi këtu. Dhe policia e shtetit i di. Mirë, po policisë janë lidhur duart dhe policisë i kanë thënë, ka dhënë urdhër nga ai tualet Balla që të merret, të mbrojë vetëm deputetët dhe qeverinë, asnjë tjetër. Është polici e partisë punës, nuk është më policia e shtetit, s'është më policia jonë, ka qenë policia jonë deri para pak vjetësh. Tani është kthyer në një polici që u shërben interesave të oligarkisë politiko-financiare shqiptare. Avokat, faleminderit shumë për intervistën, ishte kënaqësi. Edhe unë.